Onde é na dita matemir time se canta? Onde é para cantar? No que é para politicar? Pode cantar aí me na dita bottom bar, cachan politic and the gayest, the tura luanve, the bivet combis chitar. Senhor Luan, que quem me dene, trevas chamariz, que canta de Jesus, Gil Luan e combiton, que ca niemer tão bregulusum, festim lata. E urojmë me një zëmër bashkërisht e nderuar festim lata, biri qamëris ton, një djalë me vlera të pa imaginushme për të bërë këtë realitet, këta amanet të të parë dhe tanë. Po para se të tregoj një amanet që unë e kam bërë në këngë dhe ku në Radio France nuk vajtova unë e nuk lotova unë, po të gjithë pjesë mas dhe i nderuar i ambasador Besnik Mustafaj, që është një pip të rëpoje. Unë jam këtu sot, në këtë tempë, edhe ndihem të rëpojan, sepse unë se kem për herë të parë që vinë të rëpoje. Besoj se të rëpoja mi e mirë. Kam ardhë këtu dhe kam kënduar këngën Ne Duam Qamërin, bashkërisht me të rëpojan. Dua një duar të rëpojit e fort, për këtë qytetari të rëpojan, për këtë tempull të danë, për këta kreshnik të shqua. Por, duke i kaluë për shëndetjet e dërdanët, unë jam shumë emocionuar sot për këta orator të fjallës që ishën këtu. Nga me djeve, nga të gjithë, nuk duhet i kap me emra, se emocionet bëjnë punë të tyre, edhe nuk e mbaj do të mëndë emra. Jam i befasuar në thelësit shpyrtit për këtë takim, ka këtë mbregullushmë sot. Kur Kosova zhjen dhe në luft, babaj humb jetën. E në sot pire, të zhjini, të këngëtari, pire, amane, pëzvaj dhe të vadhe dhe gjyshën e tu. Të vjedhish lullë dhe t'i hedhish i komuj. Këtë amane, unë e për anë kërë, dhe këtë amane, mi t'i stim mikrofoni, ja përqel President të Republikës Shqip të Qamëris, Zotit Festim Lato. Më Qamëri, e them në Paris, mos më rënko, bite Shqipëris, mojnë anë për ti me ndoj, amane ti e të parve, neve e kut nuk e aroj. Nuk kam fëqit të ndoj nga emocione. Po, ta marri dhe zhbot të marri, se që historin kemi në qanë, 75 vjetë me ratë nuk kemi parë të të bata. Në varret e të parve tanë ku lullet, parin shtarë, një lullet, duat të bjedhë, një komuj, duat i hedhë. Këngën që ne po këndoj, e gjithë botë të të gjoj, a i vata në në takon, do vi koha të fitoj, da fitoj që të banë të mërinë tonë. E pas kësaj fjale e poezie që është bërë në këngë, nga unë si Shabanzeneli, ku kësa herë e këndoj këtë këngë, unë nuk dëroj do, po dërflot, dhe kësa lotët e mi të tajnë, të varën e të parëve tanë, lotët tanë të bëjtë realitet, Republike Qamërisë, të kemi atë dokumenta ajtë të forë, ku të mos ketë forësë në ndaloj, se një komë pa identitet, është më mirë i vdekur, se sa i gjallë. Rënaj, i da është në lajën Luan festim latë, nga sofra dërdanë, nga tempull i kreshnikve, të themë, të kesh shëndet të plotë, të kesh mëndje të shëndosh, të kesh guzimi, se njeri që ka guzim nuk të skur, të bëjmë realitet amanetet e të parve ta. Por si që jemi këtu bashkë, festim besoj se më kupton dhe ti frimzohesh nga këto fjallë. Unë dua të bëj papë për kreshnik. Nuk e di ku e kam një dërdanë, të të hehej, pa u pa e bëj vetë, sepse dhe unë jam dërdanë. Hehehehe, blidhu njerë, blidhu, blidhu njerë të kuvendojnë për fatin e kohë të tonë, për markën për shqiptarë,
Haide-mi la el tu, haide-mi la el, Cărdan. Bărbar, combi și bdar, ce ne se pe noi cu tălar. Primo Shqipërianën, amban mën si sa ke qënë, valë mos e ke arruar, që shumë biti janë arguar, që krati kanë shkurtuar, jo të bimë, sot Shqipëria. Nuk e lanë anë a fëminë, Kosovën e Qabërinë, shumë djerë me vajza shqiptarë, koni së kostur, kostima, shumë djerë me vajza shqiptare, preshevë e mërësie male. Në kohën e Skënderbeut, dridheshin burat e dheut, Krishtërim ne të dimuam, valë ju, se në arruat, Europë, në ndim ju dam, ju, se në lini të dam, jorë birë të të përsëri në në Shqipëri, nuk e nga në në fëmijë, Kosovën e Qabëri, shumë tjem e vajza shqiptarë, plavë kusi edhe vuthajtë, që është një perën shqiptare, shumë tjem e vajza shqiptare, Mitrovice Ulqinake, ne sot e duam shqinjësinë, në të bira e të liga, po që një tanë duhet ati, se sa është Shqiptaria, jemi kombi me i vjetër, me i vjetër në Balkan, kemi aleatën dhe i, kemi kombi Amerikan, rëfë Amerika, si kripë përqushe e demokrasisë bëtore, unë njëhet të nësishti luftur, ju falem deri shumë, fjallë të mija nuk baronë.